Big Brother ose institucioni i degenerimit. Duke qenë entiteti më i fuqishëm mediat janë shëndruar në mekanizmin më të rrezikshëm madje edhe të shëndrimit e ndikimit të mënyrës së jetesës sonë, respektivisht kulturës sonë, shprehen zërat kritikues. Ato kontrollojnë mendjen e njerëzve, do të thoshte Malcolm X duke na bërë me dije për fuqin e vërtet të tyre. E keqja më e madhe është se emisionet që gjithandej cilësohen si ndër më banalet, arrin të shëndrojnë atraktivitetin kryesor medial, vijojnë kritikuesit. I tillë është reality show i njohur Big Brother, vetëm në sezonin e 4-të, sipas disa të dhënave të Albacus Research, është ndjekur nga 30.5% shikuesve në Tiranë, ndërsa grup moshat 20-29 vjeç dhe 40-49 vjeç kanë përbërë përqindjen më të lartë të audiencës. Por 4 edicione më vonë interesi për këtë emision ka rëndukshëm thon matjet e viteve të kaluara nga 30 në 16%. Ndërkohë ndihmës të madhe në kuptimin e reklamimit të këtij emisioni i bëjnë mediat elektronike, të cilat sapo fillon një sezon i ri, përcjellin çdo akt, çdo lëvizje, çdo përshpërim të heronjve të këtij show. Vazhdojnë degenerimin në Big Brother. Foto, seks trash dhe degenerimi në Big Brother. Banorët e Big Brother seks para kamerave janë vetëm disa nga titujt që përpiqen t'i joshin lexuesit dhe t'u anëzisin kurreshtjen. Këto media kanë shkelur çdo etik profesionale duke mos pasur as edhe një dozë minimale të cenzurës. Institucionet mediale kanë për synim të kenë sa më shumë shikues lexues dhe për këtë arsye ato i studiojnë deri në imci preferencat e masave, shpjegon për Gazetën e Re sociologu Suad Jetullahi. Pothuajse në të njëjtin qendrim ndan edhe gazetari Fehmi Maloku duke e cilësuar si një emision banal, por pse ndiqet kaq shumë kjo emision duke qenë meritor për këto cilësime, Jetullaj thot se e gjithë kjo bëhet në mënyrë që edhe programet që emetohen të jenë në përputhje me shijet e publikut. Nga ana tjetër, shija e publikut varet nga një shumësi faktorësh të cilët në të njëjtën kohë janë treguesi nivelit të emancipimit të një shoqërie. Në këtë kontekst, duke parë nivelin e emancipimit të shoqërisë tonë, shumë prej institucioneve madje plasojnë para publikut emisione për cilat më e pakta që mund të thuhet është se janë tetë destruktive dhe përmes tyre tentohet të cementohet niveli i ulët i vetdijes së masës mbi artin dhe kulturën e mirëfillt. Përmes emisioneve të tilla, shoqëria nuk mund të ketë kurfar përfitimi. Përfitim i vetëm është se arrihet të ripërtrihet ose edhe më keq të thellohet ignoranca e publikut. Arsyen e interesit të madh që shikuesit e kanë për këtë emision e shpjegon në kësisoj. Edhe përkundër mos interesimit ton, megjithatë kemi mundur të shpëtojmë relaksimin që ofron ky far emisioni. Sado një kocsi e kulluar dhe pa kurfar vlera e rëndësie Big Brotheri na prezantohet dhe na imponohet me të madhe nga mediat dhe ky është problemi. Pa kurfar ngurimi prezantojnë krejt lirshëm çdo gjë që personazhet e Big Brotherit flasin e bëjnë, ndërsa ata flasin e bëjnë gjëra aq banale aq palidhje. I shprehin, i paraqesin dhe i trumbetojnë në shumë media të tjera. Është edhe problemi tjetër në këtë mesele. Mediat tona, duke qenë krejtësisht të pa ide për të prodhuar diçka origjinale, diçka që do të kishte vlerë e rëndësi, ato kopjojnë e imitojnë spektakle të tilla e evente të tilla, të cilat bashkë tek ne s'kan kurfar rëndësie. Mediat duhet të kenë një minimum të kujdesit sepse për etikën profesionale tashmë asgjë mund të flitet. Është e tmerrshme publikimi i sjelljeve dhe veprimeve të personazheve, përfundon e revoltuar Maloku. Big Brother është një format që i përket gjinisë entertainment reality show, thonë njohësit e kësaj fushe. Në shqip do të thotë një spektakël argëtues i realitetit. Ai është krijuar nga producenti dhe maniati i kompanive mediatike Endemol dhe talpa John Demol. Sezoni i parë është emituar më 16 shtator të 1999 nga televizioni Veronica në Holland. Asisht i filmi njohur Truman Show, ku në rolin kryesor luan aktori Jim Carrey, një kritik shumë e ashpër e këtij lloji koncepti emisionesh. Për këtë nuk mërziten producentët dhe ata që qëndrojnë prapa realizimit e emisionit të tillë. Elvin Luku në një shkrim të tij të njohur Big Brother në mes realitetit dhe spektaklit shkruan se sipas të dhënave nga tarifat e reklamave të Top Channel, një spot para spektaklit Big Brother Albania 4 në vitin 2001 kushton 120.000 lek për 30 sekonda, ndërsa në bloqet publicitare në mes të tij çmimi arrin gati 2 fishin në 225.000 lek 30 sekonda. Kjo është shumë më e lartë që është paguar në programacionin e këtij televizioni kombëtar në atë kohë. Pra, çështja është se prapa tërë kësaj ndodhet një interes i madh material.